të opozitës nuk u lejuan të futen në salën e seancave plenare. Në një akt të pa precedent, kryetarja e kuvendit Lindita Nikolli nisi seancën plenare në salën bosh, në njërin krah, pas një deputet të opozitës, duke dalë kështu zbuluar në planin e saj, dhe në fakt në planin e majorancës, për të quar opozitën në parlament. I kapur në korrupsion madhor, tashmë i akuzuar drejt për drejt, për aferat të rënda korruptive, edhe nga krahu i tij djath, ish zëvendës kryeministri Arben Ahmetaj, Edi Rama po tenton të mbijetoj përmes një shteti policor, ushtarak, që në sytë të gjithë botës nuk e ka problem të shtojë veprimet e kundralishme kundër opozitës, kundër popullit opozitar, kundër përfaqësuesve të popullit opozitar në kuvendin e Shqipërisë. Kështu kuvendi po degradon dita ditës në një institucion pa rregulla, në një institucion personal të Edi Ramës, duke hedhur në erë parimin kushtetues të kontrollit dhe balancës mes pushteteve. Opozita ka dashur dhe dëshiron një kuvend tërësisht funksional. Ky ka qenë dhe mbetet objektivi ynë. Kjo është arsyeja për cilën për më shumë se 3 muajsh protestojmë në kuvendin e Shqipërisë. Një kuvend ku respektohen për atë që përfaqësojnë deputetët e opozitës dhe deputetët e majorancës. Në një kuvend ku opozita nuk pengohet të ushtrojë funksionet e saj në një shoqëri demokratike, në një parlament që lejon të ushtrojë përgjegjësinë e tij të kontrollit ndaj ekzekutivit, në një parlament ku shqiptarëve nuk i thuhet dot që 8 deputet janë më shumë apo vlejnë më shumë se 50 deputet të tjerë të opozitës. Nëse Edi Rama ka marrë vendim të asgjësoj opozitën në parlament dhe jashtë saj, jam sot tu për t'i kujtuar që do t'na ketë përballë.